Dy ditë pas vendimit të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri ka kaluar detyrën si sekretar i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosit. Në një dalje për mediat, ish numri 2 i socialistëve argumentoi se këto ndryshime vijnë në kuadër të analizës që Partia Socialiste po zhvillon pas fitores në zgjedhjet lokale të 14 majit. Ai tha se Partia Socialiste ka nisur një analizë për rezultatin në zgjedhje, ndërsa paralajmëroi se në shtator do të nisë procesi zgjedhor në parti. Teksa u pyet nga gazetarët nëse ndihej i tradhtuar nga Edi Rama dhe nëse kishte lënë atë përballë drejtësisë, Gjiknuri tha se nuk ndihej i braktisur dhe se fundin e diçkaje e sheh si fillimin e diçkaje të re. Personalisht nuk ndihej asnjë lloj braktisje. Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me kryetaren e partisë, unë kam një marrëdhënie konstante me kryetaren e partisë prej 15-20 vitesh, një marrëdhënie që shumë kolege dinë që është një marrëdhënie që ngushtë punën. Ndërkohë ju pyet edhe nëse është marrë në pyetje nga SPAK lidhur me aferën e inceneratorëve. Jam njoftuar, por pasurit e mia janë të deklaruara. Pasurit e mia janë publike, janë pjesë e inspektoratit të lartë deklarimit pasurive. Unë jam kontrolluar 3 herë në mënyrë të plotë nga inspektoratit lartë, që në opozitë, që në komunës e liberizis. Sekretari komanduar i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi, teksa është pyetur në lidhje me vendimin që do të marrë Partia Socialiste për Arben Ahmetajn, i shpallur në kërkim nga policia për aferën në inceneratorve, deklaroi se vendimi do të merret në shtator. Pa dyshim në mbledhjen e ditë parë në fillim të sezonit të ri parlamentar dhe natyrisht në kongresin e ri të partisë do të kemi në shtator me gjasa të këtij viti kongresin e jashtëzakonshëm. Do të marrë vendimet plota për çështet të cilat shqetësojnë, një nga të cilat është ajo që përmendëm.